Linja e hapur 2 vite më parë kundër përhapjes e radikalizimit dhe ekstremizmit të dhunshëm, ka sjell mbi 400 telefonata denoncuese. Drejtuesja e kësaj linje, Iris Luarasi, thot se prishmërit janë të mëdha dhe kjo është një sfide madhe, sidomos për riadhësimin e shqiptarve nga kampi famkeq, dhe më pas integrimin e tyre në Shqipëri, ku janë kthyer 25 familje nga Siria. Numri i thirrjeve, unë jam vetë dëshmitare që u rit ndjeshëm, veçanërisht pas prezantimit zyrtar dhe pas hapjes zyrtare të qendrës. Nëse do bëja shkurtimisht i përmbledhje të telefonatave që kemi marrë deri më sot, mund të them se ato kanë qenë nga mësues, nga psikolog shkollor, të cilët pyesin për shenjat e radikalizimit që çojnë në ekstremizmin e dhunshëm, thirrje të prindërve të shqetësuar për fëmijët e tyre dhe për aksesin e fëmijëve në përmbajtje në ekstremizmin të dhunshëm në internet. Kemi marrë edhe thirrje nga student, të cilët mbrojnë temat e tyre të diplomave të bachelorit apo të masterit dhe që kanë zgjedhur si temë ekstremizmin e dhunshëm. Dhe thirrje shumë nga antarët e komunitetit. Në konferencën kundër radikalizimit dhe ekstremizmit të dhunshëm, zëvendës ministra e Brendshme Romina Kuko tha se Ballkani nuk është as pak i mbrojtur nga ky fenomen, edhe përvajsues të tjerë në këtë konferencë kanë ngritur shqetësimin për këtë fenomen, duke kërkuar kontributin e të gjithëve për ta minimizuar.